Ti bashkangjitet projekti të SBA-s për gazin natyror në Ballkan apo të vazhdoj me prodhimin e energjisë nga qymiri dhe importi nga jashtë? Kjo është dilema me të cilën përballet së fundmi Kosova. Të dhënat e doganës së Kosovës, të cituar në diskutimet publike nga përfaqësues amerikan, thonë se vendi ka shpenzuar 735 milion euro për import të energjisë gjatë 4 viteve të fundit. Vetëm në vitin 2025, importi i energjisë ka kushtuar 259 milion euro, nga 142 milion euro në vitin 2024, duke treguar rritje të ndjeshme të kostove. Në këtë kontekst, SBA-ja po i kërkon Prishtinës të bëhet pjesë e projekteve rajonale të gazit natyror, të cilët synojnë krijimin e një rrjeti të ri furnizimi në Ballkan dhe Europë me qëllim uljen e varësisë nga gazi rus. E ngarkuara me punë e SBA-s në Kosovë, Anu Pratipati ka bërë thirrje që Kosova të bashkohet këtyre projekteve, duke theksuar se vendi po përballet me rritje të varësisë nga importi i energjisë dhe vështirësi në përmbushjen e kërkesës së brendshme për furnizim. Në të njëjtën linjë, i dërguari i posaçëm i Departamentit Amerikan të Energjisë për Integrimin Energjetik, Joshua Volz, ka deklaruar se sistemi energjetik i Kosovës ka nevojë urgjente për modernizim dhe sa ai përfaqëson një mundësi për investime amerikane në sektorin e energjisë. Thirrjeve të diplomacisë u është bashkuar edhe Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë, e cila ka kërkuar që infrastruktura e gazit dhe qasja në LNG amerikan të trajtohet si prioritet strategjik i vendit. Megjithatë, qeveria e Kosovës ka mbajtur një qasje të kujdesshme ndaj gazit natyror. Në vitin 2021, qeveria e kryeministrit Albin Kurti kishte refuzuar projektin e mbështetur nga SBA-ja përmes MCC, i cili parashite lidhjen e Kosovës me rrjetin rajonal të gazit përmes Maqedonisë së Veriut. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka sinjalizuar tashmë një qasje tjetër, duke zhvendosur fokusin nga ndërtimi i infrastrukturës së gazit në Kosovë drejt bashkëinvestimit në terminalin energjetik në Vlorë. Vizioni ynë është që ne të bëhemi bashkë me Shqipërinë në terminalin e gazit të lëngshëm në Vlorë. Republika e Kosovës ka gatishmëri që të investojë në terminalin në Vlorë dhe paramendohemi në një situatë ku për shembull ne kemi 1% të aksioneve si Republikë e Kosovës në terminalin në Vlorë. Dhe aty mund të vijë gazi i lëngshëm prej jashtë, të shndrohet në energji elektrike dhe me interkoneksionin prej 400 kV që kemi ne me Shqipërinë ta sjellim tek ne. Nuk kemi nevojë ta sjellim në Kosovë, ne e sjellim në Vlorë. Dhe nga Vlora e marrim. Kurti ka thënë gjithashtu se importi i drejt për drejt i gazit në Kosovë nuk është opsioni preferuar i qeverisë së tij, duke përmendur edhe idenë e gasifikimit të qymirit vendor si alternativë të mundshme. Në strategjinë energjetike të Kosovës 2022-2031 parashihet mundësia që vendi në të ardhmen të lidhet me rrjete rajonale të gazit, ndërsa objektivi afatgjat mbetet ulja graduale e përdorimit të qymirit deri në vitin 2050. Në dokument përmendet edhe opsioni i bashkëinvestimeve në termocentrale me gaz në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe Greqi. Kosova duke qenë pa det, varet nga infrastruktura e vendeve fqinje për çdo zhvillim në sektorin e gazit.